Za těta je bura. No, těta je bura. Těta. Těta je bura. Tu dos. Dita. Cili v šatočky. Šat? Kakvo selo je, brat? Što ti je na tebe? Ova ne je selo. Ova je Makedonija. Ti Makedonec li si? Jo. Jam Šiptar. Šiptar? Što majka barate tu? Ki mi dal për luft. Për nuk për e gjem. Luft? Ovde nema luft, be? Nuk ka luft ka tu. A što je so čupeno? Vajzën e kemi në besë. Nuk e prek dot askush. Kuptove? Besa. Vera. Sa kem be? Si do zbor. Besa është besë. Ku e keni mësuar këtë muzikë Macedone? Ha? Muzikë Macedone? Po. Po e t'kene e kemi po të muzik? Samo shto nije do duše gjisvirime kako shto treba. Ma bukur sa ju! E, po komshia jemi, vetëm një lumë në ndanë. Biveli komshi, da se dogovorime večerve na rabot. Razbiraš? O ta strana na rekata Albanija, od ova strana Makedonija. Vije ke se ostanete na vaša strana, nije na naš. Biva! Biva. Alush, pse nuk luan me cërme? Kapani gajta!